reagimin e tij kreu grupi parlamentarë socialistë zotit Taulan Balla, i cili tha se e ka përfunduar vetëm para pak çastit zoti Balla reagimin e tij, duke thënë se duhet presim me qetësi atë dhe pashmëri atë çfarë gjykata kushtetuese do të vendosë brenda 30 ditëve. Ligjërisht gjykata kushtetuese mund të shpallë dispozitivin e vendimit në faqen e internetit dhe brenda 30 ditëve të argumentojë atë duke nxjerrë plot. Pra, nuk është thënë që fiks në fund të shkurtit apo në fillim të marsit mund ndodhi edhe brenda pak ditësh vendimi dispozitiv, për shembull pranohet, rrëzohet apo jo. Dhe më pas të argumentohet. Tani do të kemi dhe reagimi e juristëve të presidencës, ishte një seancë e cila zgjati dhe kjo maraton, pyetje përgjigje, pati një debat fakt ka shkelur apo jo procedurën, parlamenti në ngritjen komisionit hetimor, presidenca pretendon për manipulim provash dhe pse jo dhe falsifikim duke ndryshuar data dhe përmbajtje e shkresave. Nga ana tjetër parlamenti thotë kjo është procedurë e brendshme, asnjë shkelje ligjore, por është vetëm një proces për të krijuar një standard. Që askush prej titullarëve të institucioneve në Republikën e Shqipërisë mos jeti pa ndëshkueshëm dhe tjeti barabart para ligjit duke respektuar së pari presidenti ligjin. Nga ana tjetër nisi prej fillimit, siç kemi raportuar, kërkesa për të patur pranishëm një laptop apo jo, e deri tek marrja si reference vendimit të 2007-s të gjykatës së Rumanisë, aty ku presidentit prania në një protest nuk u cilësua si shkelje kushtetuese, por parlamenti thotë se atë protest organizoi populli dhe jo presidenti, siç ka ndodhur këtu më 2 mars, pati një debat për sa i përket krijimit të problemeve dhe akuzave të pabaza, siç tha juristja e parlamentit, kryetari i komisionit të ligjeve të parlamentit, deputetja Zonja Klotilda Bushka, për sa i përket raporteve me diplomatët, ku presidenti Meta referuar diplomatës së SBA-ve zonjës Jurikim ka deklaruar se Amerika është e gatshme të kryejë krime edhe ndaj personit të tij. Kto janë krisje diplomatike që sipas zonjës Bushka nuk ka tagër presidentit të ketë marrëdhënie me të tretat, por vetëm të respektojë vendimet e organeve siç është qeveria dhe parlamenti. Kemi detyrë kushtetuese të mbrojmë kushtetutën dhe kjo është arsyeja pse parlamenti ka nisur këtë komision hetimor dhe ka marrë një vendim për ta shkarkuar. Zoti Meta është prerë zonja Bushra, ndërsa nga ana tjetër juristët e presidentit thonë se nuk ka bërë asnjë shkelje kushtetuese, për më tepër ka qenë neutral, i ka ftuar palët, i ka ftuar majorancën e opozitën, po ashtu edhe zoti Rama, thon ata nëpërmjet ambasadores Jurikim, i ka depozituar një platformë për gjetur një bashkëpunim dhe të ulur tensionet politike, edhe zotit Basha, por nga ana e tyre ka pasur vetëm heshtje dhe asnjë reagim. Ka qenë pyetje përgjigje të gjata, por nga ana tjetër presidenca ka zgjedhur që 72 pyetjeve të gjykatës, po edhe parlamentit ti përgjigjet në anë shkresore. Zonja Bushka ka pretenduar se pyetjeve të parlamentit presidenca nuk i është përgjigjur. Pyetjeve të gjykatës kushtetuese presidenca i tha se i ka ato me shkrime. Nga ana tjetër, teksa ishte 60 minuta të një pushimi për të dhënë kohë presidencës të përgatiste konkluzionet përfundimtare, patëm një veprim të ndërmjetëm, ishte reagimi në Twitter nëpërmjet një konference live të vetë juristit presidencës zoti Bledar Dervishaj, i cili pritet të dalë nga çasti në çast. Në këtë mënyrë, për plot 3 ditë kjo seancë maraton është mbyllur. Ka pasur një kërkesë në fakt të presidenca, jo vetëm të shpallet antikushtetues ngritja e komisionit hetimor, raporti i tij, vendimi i parlamentit për shkarkim, por nga ana tjetër kjo gjykatë të zgjidhë edhe konfliktin kushtetues që ka lindur ndërmjet dy institucioneve, presidentit dhe parlamentit, për të drejtat e tyre kushtetuese, për detyrimet dhe për qëndrimet që ata mbajnë pse jo dhe gjatë një fushate elektorale, por nga ana tjetër parlamenti ka qenë i qartë nëpërmjet kryet komisionit të ligjeve zonjës Bushka, por e kryetarit të grupit parlamentar socialist zotit Balla, se tashmë presidenti ka kryer shkelje të rëndë dhe për këtë arsye ai duhet të ndëshkohet sipas kushtetutës për të krijuar një standard e një shembull që precedent të tillë të mos përsëriten në të ardhmen. Pandi. Ndërsa ngjësi përveç se ligjor dhe juridik, që kjo ishte pjesa më e madhe e gjithë këtyre 3 seancave të zhvilluara në 3 ditë ndryshme, ka qenë me spalve të përfshirë në proces edhe i diskutim politikë, deri diku i pashmangshëm, por nuk e dil, pak a shumë të themi që përqindje ka zënë në mbrojtjen e palve, le të themi ose në argumentet e palve dhe aspektit politik. Në fakt ka qenë kjo pjesë për edhe prej kërkesës për laptop, ajo që ka u vu për të dëgjuar me audio dhe video, ishin deklaratat politike në fushatë të kryeministit Rama, nga njëra anë parlamenti u përgjigj se këto s'kan lidhe fare me gjykimin kushtetues dhe nuk janë prova, por presidenca tha se pikërisht to janë provat e faktet që tregojnë sulmin e vazhdueshëm dhe të pa ndalshëm të kryeministit Rama ndaj presidentit. Dhe kishte një debat në fakt, parlamenti tha se
është kreu i një partie politike, por po dalin këto momente, juristi presidencës. Po pa tjetër, ndjekim qëndrimin. Dhe Dervishaj, qëfar vendimi prisni? Sot u mbyllë seanca gjyqësore e iniciuar në mënyrë krejtësisht pa drejtë dhe pa nevojshme nga kuvendi Shqipërisë. Për fat keq, u provua dhe sot se kuvendi në përmbushje të qëllimeve politike edhe së fundmi depozitoi prova shkencore të manipuluara, vetëm me qëllimin që të rrëzoheshin pretendimet e kreut shtetit. E kur kjo ndodh nga kuvendi Shqipërisë, në një proces kaq me rëndësi si shkarkimi i presidentit të Republikës, për një çështje që nuk do të ekzistonte edhe pa lëndë, imagjino çfarë mund të mendojmë ne si qytetarë të Republikës, se çfarë ndodh në organet tjera fundore, po që trajtojnë drejtat e lirisë themelore si ajo e pronës, e të tjerë, e të tjerë. Kështu që presidenti po vlerëson, jo po vlerëson, po ka vendosur të drejtohet organit të prokurorisë. Lidhur me këtë çështje, ashtu si kundër, është në drejtën e kuvendit të fillojë një procedurë hetimore parlamentare për këtë shkak që ne evidentuam përpara gjykatës. Ashtu si kundër, është drejtë gjykatës të marrë një vendim, por që duhet të jetë i bazuar në kushtetut dhe në ligj. Kush e ka falsifikuar shkresën sipas jush? Dhe për atë për Dervishaj, po, unë jam saksova dhe në kërkime për manipulimin e provës shkresore të sjell nga kuvendi i Shqipërisë në 4 shkurt 2021. Kush është përgjegjës për këtë sipas jush? Kuvendi ai që tenton ta përdor provën. Ju falenderoj shumë. Qofshim. Arsen? Një përgjigje e shkurtër në fakt Andi, duke deklaruar se nga ky moment presidenti i Republikës do të drejtohet dhe organeve kompetente, për shkak se sipas presidencës është ngritur edhe në debatin gjyqësor pyetje përgjigje, presidenca pretendon se në datë 4 shkurt 2022 parlamenti ka sjellë një përgjigje duke ndryshuar përmbajtjen e shkresës së datës 5/6/2021 me atë të datës 6/5/2021. Mendimi i kolegëve të politikës, po edhe përgjatë kronikës edhe në vijim, ne do t'i sqarojmë edhe këto dy shkresa, përmbajtjen e tyre, ndryshimin e tyre, por presidenca thotë se rregulloria e kuvendit ka detyrim ligjor që gjithçka të futet në gjën 48 orë para, por nga ana tjetër parlamenti ka datën 6/5/2021 dhe është thirrur më pas mbledhja e kuvendit në datë 7 pra 24 orë para, por në një tjetër shkresë ku sekretari përgjithshëm i përgjigjet presidencës mban datën 5/5/2021 dhe këto janë dy diferenca, data 5 maj apo data 6 maj, cila është shkresa e urdhrit apo të kryetarit të kuvendit për të ngritur komisionin hetimor parlamentar dhe për këtë presidenca thotë se jo vetëm gjykata kushtetuese duhet ta shpallë si antikushtetues, por ka falsifikim, ka manipulim dhe ka përgjegjës, persona përgjegjës dhe juridikisht dhe presidenca po shikon dhe po shqyrton mundësin për të drejtuar edhe prokurorisë për falsifikimin. Po, Andi. Po, si ndikon ose sa mund ndikoj kjo kërkesë presidentit dhe presidencës e institucionit në prokurori për këtë falsifikim, që është pjesë e procesit, si mund ndikojnë vendimin e gjykatës kushtetuese, nuk e di, mund merret apo jo parasysh dhe si mund ndikojnë shpalljen e vendimit? Në fakt ka një element të rëndësishëm, do duhet të shpjegojmë kronologji dhe me proceset e tjera. Nëse ka një proces penal përgjatë një procesi gjykimi, derisa të shpallet fajësia apo jo, automatikisht procesi ndërpritet. Por ky është kazusi i parë në fakt dhe do duhet të shohim se si do të veprojë, por gjykata kushtetuese nga ana tjetër ka marrë një nisëm. Ka marrë një nisëm atë të mbylljes së procesit gjyqësor dhe tërheqjes në sallën e gjykimit, në dhomën e këshillimit për dhënë vendimin. A mundet që procesi hetimor apo një kallëzim penal drejtuar kuvendit apo një prej përfaqësuesve të kuvendit, siç pretendon presidenca, për manipulimin e shkresës të ndikojë në vend marrjen e gjykatës kushtetuese, këtë nuk di ta them, është edhe kjo një përgjigje që duhet ta nxjerrin juristët dhe referuar edhe në kushtetut, por nga ana tjetër, vetë gjykata kushtetuese i ka dhënë fund shqyrtimit gjyqësor, asnjë provë re nuk mund të administrohet më, qoftë edhe kjo provë re për të bërë një kallëzim penal. Por nga ana tjetër, edhe pse nuk mund të administrohet si provë kallëzimi penal ndaj kuvendit apo profesorëve të tij, siç presidenca pretendon për manipulimin e shkresës, vetë juristët presidencës si palë në këtë proces gjyqësor e kanë
ngritur këtë pretendim dhe tashmë është administruar dhe shkruar në proces verbale të seancës gjyqësore. Do të jetë gjykata kushtetuese e cila do ta vlerësoj ka apo jo manipulim. Nëse gjykata kushtetuese vlerëson që ka manipulim, automatikisht një organ kushtetues ka detyrimin ligjor të referoj materialet prokurisë. Por kjo mbetet për të kuptuar nga vendimarrja e cila fillimisht do të jetë një dispozitiv dhe brenda 3 ditëve e argumentuar në të gjitha pretendimet e palëve. Të, Arsen, shumë shkurtimisht në fundit, Aulant Balla tha ose kërkoi nga palët që le të themi ta presin vendimin heshtje edhe në qetësi gjykatës kushtetuese që edhe të mos interferojnë. Ok, brenda 30 ditëve, po nuk e di në çështje të tjera të mëparshme të rëndësishme, pak a shumë sa ka zgjatur gjykata kushtetuese për të marrë vendim apo ky për bëni precedent edhe nuk e di mend, nuk mund ta parashikoj. Ligjërisht gjykata kushtetuese për të shpallur një vendim nga momenti i tërheqjes dhe mbylljes procesit gjyqësor ka fati maksimal 30 ditë. Ndoshta për 5 ditë, një javë, 10 apo pse jo dhe 30 ditë, ajo do të shprehet fillimisht me dispozitivin në faqen e internetit dhe më pas me vendime argumentuar, por nisur nga ky moment, pse jo dhe pas ditës së sotme, por në vijim gjithsesi do duhet minimalisht pak në leximin tim një javë deri në 10 ditë për të dhënë atë vendimin cili quhet dispozitiv dhe më pas argumentimin e komplet të vendimit apo argumentimin e qëndrimit gjykatës kushtetuese. Por ndoshta është edhe rasti kur vendimi do të jetë edhe dispozitiv dhe argumentuar brenda ditës, pasi marrim parashikojmë në fakt disa mundësi, ka 3 vendimare gjykatës kushtetuese, një për të dalë me një vendim pa vendim për shkak të votimit 4-3, një për ta pranuar kërkesën e parlamentit, një për ta rrëzuar. Secila prej këtyre, nëse do merret, duhet argumentohet pasi në rast të shkarkimit presidentit Meta pa argument se ku gjykata kushtetuese është bazuar në këtë vendimare do të sjellë sërish debate politike. Por nga ana tjetër në rast refuzimit do duhet të bindë parlamentin pse ka rrëzuar kërkesën e tij, por në rast të një vendimi që do të dilte 4-3 në pamundësi për të bërë shumicën, pasi në 7 antar duhet minimumi 5 vota për të shkarkuar presidentin, do duhet edhe kjo të argumentohet nëse të dalim në rezultatin 4-3, i cili me fjalë tjera për ta përmbyllur këtë transmetim drejt për drejt, nëse do të kishim kërkesën e parlamentit për ta pranuar, kërkesën e presidentit për ta refuzuar, është edhe mundësia një barazimi që të dyja palët të mos marrin asnjëra as pranim as refuzim për të mbetet kjo çështje e arkivuar në sirtaret e gjykatës kushtetuese me këtë numër aktual që ka kjo gjykatë me 7 anëtar. Faleminderit Arsen. Ishim me kolegun Arsen Rusta, tashmë mbetet për gjykata kushtetuese të marrë vendim për çështjen e presidentit Meta. Vizitoni faqen tonë zyrtare në internet shqiptare.com për gjitha detajet çfarë ka ndodhur gjatë ditës sot me keni dhe si zhvillim kryesor në këtë seancë të tretë për shkarkimin e presidentit edhe konkluzionet e palëve.